Kancelari Gjerman Olaf Scholz kërkoi një bisedë telefonike me kryeministrin Izraelit Benjamin Netanyahu për arritjen e një marrëveshjeje me Hamasin radikal islamik. Ka ardhur koha që të finalizohet marrëveshja për lirimin e pengjeve nga dhuna e Hamasit dhe koha për një ndalim të luftimeve në rripin e Gazës, tha Scholz sipas dhënësit të qeverisë gjermane. Shumë objektiva ushtarake në luftë kundër Hamasit janë arritur. Numri i viktimave civile dhe vuajtja njerëzore në rripin e Gazës është e jashtëzakonshme. Një fund i luftës në zonën palestineze në detin Mezde do të ishte një hap vendimtar për uljen rajonale të shkallëzimeve, është prehur më tej kancelari gjerman. Qeveria gjermane dënon nga ana tjetër kërcënimet që vijnë nga Irani, Hezbollahu dhe të tjerë ndaj sigurisë së Izraelit dhe qytetarëve të tij. Sipas dhënësve të qeverisë gjermane, Scholz ka shprehur shqetësim të thellë për rrezikun e një shpërthimi rajonal të konfliktit. Prej muajsh, Katari, Egjipti dhe SBA po përpiqen të negocojnë një armë pushim në rripjen e Gazës dhe të arrijnë lirimin e pengjeve që mbahen nga Hamasi. Por në muajt e fundit, konflikti në lindjen e mesme është ashpërsuar më tej. Sipas zyrës së kryeministrit Izraelit Netanyahu, është prehur i gatshëm të vazhdojnë negociatat javën që vjen.